Të ndërruar shikues, u rikthyem në pjesën me personalitetin edhe për ditën e sotme. E në fakt, sot do të flasim konkretisht mbi veprimtarinë, por sigurisht edhe do të ndalemi në pjesën e politikëbërjes, kryetarit të Këshillit të Komunës së Tetovës, Besar Durmishi. Përshëndetje dhe mirë se na erdhët. Mirë se gjetëm, faleminderit për ftesën. Faleminderit shumë që na keni ndërruar, ju përgëzojmë për punën tuaj dhe ju dëshirojmë shumë suksese në të ardhmen. Në fillimisht në këtë emision do të flasim mbi veprimtarinë tuaj. Do të dëshiroja pak të di më tepër fillimisht në lidhje me ambicien tuaj që është në moshë të hershme, ti themi në moshë të fëmijërisë për të marrë me politikë. Ka qenë kjo ambicie e ka hershme apo me rritjen e moshës me sigurinë ndoshta edhe keni filluar të merreni me politikë? Jo, do të thënë që i rrit që fëmijët si gjithë fëmijët tjerë edhe unë normalisht që primare e kam pat edukimin dhe shkollimin, por nuk ka qenë ambicie, më shumë ka qenë shtytje e problemeve dhe fenomeneve të cilët gjendeshin edhe në qytetin tonë, po edhe në shoqërinë cilën ne frymojmë, ishin probleme të trasuara, të kahmoshme që edhe pushteti e atëhershëm aktual, po edhe mediumet cilët i kontrollonin nuk i nxjerrnin në pa, por as edhe nuk tentonin që të bënin zgjidhje të atyre problemeve. Më shumë ka qenë shtytje dhe nevojë që të nisish nga diçka, nga diku, dhe të nisish që gjitha të problemet të cilët na rrethonin, dal nga dal që t'i zgjidhish. Në fakt, kjo ka qenë dhe arsyeja ndoshta që keni filluar të merreni me politikë, por cilët janë në përgjithësi arsyet në vendin tonë që një i ri, le t'i themi, duhet të hyjë rrugës së politikës? Çdo i ri, për mendimin tim, duhet të kyçet në politikë, për arsye se normalisht që të rrit kanë ide të reja, zgjidhje të reja për problematikat të cilat i ka shoqëria, çdo shoqëri ka problemet e veta, edhe nëse zgjidhen këta probleme të cilat janë, pas disa viteve do të vinë përsëri probleme të tjera të cilat do të përballet shoqëria ku duhet të zgjidhen. Çdo i ri duhet të kyçet të jetë pjesë aktive e politikës, të kundërshton politikat të cilat janë në dëm të qytetit apo të shtetit në cilën jetojnë. Për arsye se i riu ka kohë dhe ka moshë që edhe në qofë se merë ndo një rrugë apo ndo një anë politike dhe dështon, ka kohë që të ringritet për sëri. Ne është fatkeqësi kjo që të folim tani për probleme fundamentale me cilat përbadhe shëqëria jonë, si që është problemi me mbeturinat, problemi me qendet e acak, problemi me rrugët të cilat bulevardet të cilat nuk janë të hapura, por këta probleme kanë qenë ata të cilat për vite me radhë, si që sheka edhe më herët, kanë qenë të trasuara dhe as pak pushtetet e më hershme nuk janë marrë në këtë drejtim që të bëjnë zgjidhjen e tyre problemeve. Kjo ishte edhe njëra ndër arsyet kryesore ku unë penetrova në politikë, apo u kiqen, depërtova në politikë, që ashtu si që jam kiqen edhe gjithë të tjerët të rritë të kiqen në politikë, që përmes këtyre politikave dhe përmes këtyre subjekteve në të cilët janë tani më, këta aktor politik të cilët janë, kyçja të rrive në përmes politikës do arrinë që të zgjidhin problemet të cilët i ka shoqëria jonë, për arsye se jo çdo kush mund të merret me politikë. Sigurisht, po. Po me gjithat, duhet të ndalem pak në një çështje tjetër. Me qenë se në emisionin e fundit që kemi pasur bashkë para shumë viteve, kemi folur mbi edukimin dhe shkollimin tuaj, dhe me sa mbaj mend jeni shkolluar në fakt për ekonomi, e në fakt në anën tjetër politika, jeni pjesë aktive e politikës. Çfarë kanë përbashkë këto të dy profesione, le të themi? Po në fund fundit, kur përfundon gjithë shka, si pas mendimin tim, numërat janë ata të cilët i kanë të përbashkëta. Por, si do qoftë, ekonomia është ajo të cilën më shumë është e kyçur tek bizneset, por edhe tek jeta personale e çdo individi, ndërsa politika përfshin edhe shumë sfera tjera, përfshin edhe shumë problematika tjera, por ajo që lidh në fund është ajo që ka të bëjë me ekonominë. Aktorët politikë të cilët janë të vendit, duhet që të mendojnë dhe të sjellin strategji të reja të cilët do të jenë zgjidhje e problemeve ekonomike të cilët i kanë qytetarët. Ju e dini që ne kemi me një evazion ku ikja e të rive dhe familjeve në masë të madhe në perëndim është shkaku kryesor është ekonomia, ka dhe shkaqe tjera, si për shembull mungon shëndetësia, mungon arsimi cilësor, mungojnë objektet të cilët janë të spitaleve, mungon infrastruktura si që duhet, mungon shumë çka që i bën këta
të rri dhe këta familje që të shpërngulen nga ky vend, por elementi bazë ajo të cilën e largon është ekonomia. Politika është e lidhur dhe aktorët politik duhet të ndërlidhen me ato që të sjellin strategji dhe vendime politike që do të bëjnë zgjidhjen e krizës ekonomike të cilën e kanë qytetarët e vendit. Mi thëtë të kalem të flasim pak mbi përvojën politike. Fillimisht kanë qenë këshilltar në komunën e Tetovës nga radhë televizijës Besa. Dhe më pastaj zgjidhen dhe kryetar i këshillit të komunës e Tetovës. Një përvojë re realisht, ka qenë kjo një sfidë re për ju, një vështirësi e re ndoshta? Më një thëtë edhe një krenari, sigurisht. Kur je këshilltar, je pavarësisht në cilin anë je, qoftë opozit apo pozit, ke atë obligimet e tua, të cilët janë të rregulluara, për se këshilli është organi më i lartë i pushtetit lokal, gjithsesi komunës, ke atë obligimet me të cilët duhet të merresh. Normalisht që kur zgjidhesh kryetari i këshillit nuk është se ka diçka më tepër për këshilltarëve, të vetme punë që bën si kryetar këshilli është që të menaxhon me shumicën po edhe me pakicën apo opozitën, të bën marrëvajtjen e procesit të seancave, të mban procesin e rendit ditës dhe të jep llogari para kryetarit të komunës të dorëzon raportin apo vendimet të cilat i kanë marë si këshilltar apo si këshill komunal, si kuvend komunal, ku më pas pushteti apo ekzekutivi duhet ata vendimet të cilat i ka marë këshilli që ti realizon. Kështu që nuk e shof që është ndonjë, si që thatë, ndonjë benefit shtes apo ndonjë privilegj shtes, por më shumë është përgjegjësi për arsye se aty në atë nivel janë gjithë këshilltarët të barabartë së bashku. Janë të zgjedhurit e qytetarëve dhe zëri i tyre. Sigurisht. Por me gjithatë jeni rizgjedhur sërish kryetari këshillit të komunës e Tetovës. Tani për herë të dytë kjo paraqet një privilegj apo përgjegjësi pak më madhe? Po e cek edhe pak më parë, do të thënë përgjegjësia vetë është vazhdimësi e përgjegjësisë, edhe këshilltarët, po edhe kryetari këshillit, normalisht që të gjithë ata këshilltarë të cilët kanë dalë nga zgjedhjet e fundit, janë zëri i qytetarëve që do arrinë që të artikulojnë të gjitha kërkesat e qytetarëve përmes këshillit, ku aty do duhet merren vendime e më pastaj me një përgjegjësi dhe me një survejim të rëndësishëm dhe të veçantë duhet që ekzekutivi i komunës të bën ndarjen dhe të vendosë se cilat investime duhet të bëhen më parë që të zgjidhen ata kërkesat të qytetarëve. Ndërsa si kryetari këshillit ke përgjegjësi për atë shumicë cilat ka zgjedh, që zërin e atyre të artikulosh njëjtë, edhe të sjellish, të bësh, të përpilosh rendin e ditës siç e seka, të bësh marrëvajtjen e procesit, por normalisht që të menaxhosh dhe të bisedosh edhe me opozitën. Pavarësisht se të gjithë tretinë këshilltarët, pavarësisht se në cilin tabor janë, ata janë zëri i qytetarëve dhe ti si kryetar i atij këshilli duhet që të respektosh të gjithë. Në fakt, a është vështirë që të menaxhohet me 31 këshilltar? Çdo punë ka vështirësinë e vet dhe lehtësinë e vet. Po mos qenë tryezat partiake, normalisht që shumë më lehtë mundet që të bisedosh dhe të gjitha ata programe që i sjell menaxhmenti i komunës apo kryetari i komunës t'ia tregosh, për arsye se vendimet që sjellën në këshill janë më shumë vendime për zgjidhjen dhe zgjidhjen e hallëve të qytetarëve sesa vendime politike. Këshilltarët, pavarësisht se në cilën anë janë, ata duhet që të reflektojnë edhe të votojnë. Për arsye se janë një rast që do përmend, rrugën cilën vetëse është shumë e përforur, cilën ne kemi bërë, po kemi bërë edhe 8 rrugë për 8 muaj të cilët ishim në udhëheqësi. Vendimet e cilët sillen në këshill, sillen pikërisht për ata rrugë. Dhe tash këshilltari, pavarësisht se në cilën anë është, ai duhet të vendosë, duhet të voton për atë projekt, për atë rrugë, apo nuk duhet të voton. Po mos qenë tryezat partiake, është shumë më e lehtë. Ne kur ishim këshilltar të opozitës, të gjitha nismat të cilët i bënte komuna e Tetovës, ne i kemi përkrahur. Por më pas taj, kur vin raporti për atë nismë apo për atë projekt të cilën e ka sjell komuna për të realizuar dhe për të votuar në këshill, në atë raporti si këshilltare kupton a është bërë apo nuk është bërë dhe atëherë ti duhet të dalësh, po edhe i opozitës, po edhe i opozitës duhet të dalësh dhe të reagosh dhe të kritikosh dhe të kërkosh llogari dhe përgjegjësi për ata të cilët, ata sektor të komunës të cilët janë aty për të realizuar ato punë për qytetin e Tetovës. E kujtimi këtu të çështja e këshilltarëve, cilët këshilltarë sipas jush janë më të zëshëm, pozita apo opozita? Prej eksperiencës, më shumë të zëshëm janë zakonisht të opozitës, edhe prej eksperiencës e them, kjo ka pas këshilltarë të cilët kanë qenë të opozitës dhe për 4 vite nuk kanë folur
as pak që nuk është gjë e mirë, ndërsa po të njëjtit kur kanë dalë pastaj në opozitë kanë qenë më të zëshmit. E përmenda prapë se i vjet që përsëritem, nuk duhet që të shifën tryezat partijake, por këshilltarët duhet të jenë të zëshëm. Gjithçka që është në të mirë të qytetit, ata duhet që të përkrahin, të gjithë që të zgjidhin të gjithë ata problemet të cilët i kanë qytetarët, për arsye që zëri i qytetarëve, i problemeve të qytetarëve artikulohet përmes këshilltarit. Ndërsa të gjithë ata vendimet që ndoshta do ishin të këqija për qytetin, ata duhet të ngrenë zërin, nuk duhet të shohin në cilin tabor janë, të opozitës apo të opozitor, por fatkeqësisht nga eksperjenca, të opozitës janë gjithmonë më të zëshëm. Më të zëshëm, sigurisht. Po më thatë, edhe pse Këshilli i Komunës është le të themi mjaft serioz, por megjithatë ka ndoshta ndonjë moment kur edhe pse duhet të qëndruar serioz, ndodh ndonjë moment le të themi qesharak në seancë. Ka pasur kështu momente gjatë përvojës tuaj të deri tanishme? Ka pasur një rast, edhe pse situata ishte shumë serioze, dhe më thëmë bështë e fjalë për një këshilltarin i cili u punësua dhe kishte konflikt interesi dhe dushte që të lenë mandatin, të gjitha dhe këshilltarë të cilët punësuan në çfarëdo qoftë institucionit të cilin e ka themeluar komuna e Tetovës, ka konflikt interesi dhe ligjërisht duhet që të lëshojnë mandatin e këshilltarit. Ajo si procedur kaloi, por më pastaj vinte një këshilltar nga radhët e të njëjtit subjekt politik, që duhet të mbrohet dhe ti vazhdon mandatin, mandati i cili është i marrur nga qytetarët, dhe këshilltarët të opozitës në atë rast nuk e votuan, në mungesë të numrave 15 me 15 nuk kaloi mandati këshilltarit, që është një e drejtë legjitime e të gjithë këshilltarëve të cilët kanë fituar mandatin nga qytetarët, dhe këshilltarët të cilët janë pjesë e përbërse e kuvendit nuk e kanë atë drejtë të kontestojnë mandatin e këshilltarit. Aty ishte, pavarësisht se situata ishte shumë serioze, po ishte edhe qesharake sepse mos votohet marrja mandatit një këshilltari. Është sigurisht. Po megjithatë dua të kaloj në një pjesë tjetër. Edhe pse në nivel lokal keni koalicion me VMRO dhe VMNN, çfarë ndodh në fakt në nivel qendror, megjithëse e dim që VMRO-ja është si subjekt politik kundër integrimeve. Tani jeni pro apo kundër integrimeve europiane? Neve si subjekt politik më eksaktësisht them që në vitin 2018 ka qenë referendumi i cili u mbajt në nivel të shtetit për hapjen e kushtetutës dhe për të vendosur që janë qytetarët pro NATO-s dhe BE-s që të ndryshojnë emrin e shtetit të Maqedonisë në Maqedoninë e Veriut dhe të vendosin a janë pro NATO-s dhe BE-s ndërçin të cilin ishte Maqedonia që e kishte me Greqinë. Dhe ju jeni koshien dhe të vetëdijshëm që ne kemi bërë një kampanjë atëherë të fuqishme pro ndryshimeve kushtetuese që sa më parë Maqedonia e Veriut të antarësohet në NATO. Normalisht që edhe si subjekt politik, po edhe çdo qytetar, edhe çdo shqiptar, në qoftë se pjesë askush nuk është kundër Bashkimit Evropian. Vendi jonë gjeografikisht është pjesë e Evropës, ne duhet që gjithë subjektet politike të punojmë në atë drejtim që edhe politikisht të bëhet pjesë e Evropës. Në nivel lokal e di që kohës fundit shumë shpesh është trumbetuar që Lëvizja Besa ka koalicion me VMRO-n dhe është pro-ruse apo pro-lindjes. Une ata trumbetimet që janë bërë nga ana e pushtetit qendror, ka edhe komuna tjera ku ata janë, si që është komuna e Velesit, ata janë në koalicion me VMRO-n dhe VMNN. Tani ato kalkulimet që bëhen dhe shumicat cilë zgjidhen pjesë përbërse e shumicat cilë bëhen në nivel lokal, as pak nuk e ndrojnë qëndrimin tonë të cilën e kemi pro-Evropian, pro-Natës dhe pro-Bashkimit Evropian, edhe si subjekt politik, po edhe si qytetar, po posaçërisht edhe si shqiptar. Bashkimi i shqiptarëve është në Bashkimin Evropian. Sigurisht. Po më gjithat të rikthemi dhe pak seancave të këshillit, a do qenë edhe kse radhe seancat e këshillit drejt për së drejti të ndjekur nga ana e qytetarëve? Normalisht, atë të cilin ne e kemi thënë edhe gjatë zgjedhjeve të kaluara, vitin 2021 ka qenë premtimi joni, edhe tani që kanë zgjedhjet e fundit të jashtë zakonshme për këshillin komunal, ishte po përsëri dhe më thënë edhe ki jo premtim, po vazhdimësi asaj që seancat do të jenë live. Transparenca dhe llogaridhënia është segmenti kryesor, shtylla kryesore e subjektit cilët ne përfaqësojmë. Normalisht që do të vazhdojmë
me transparencë dhe me llogaridhënie deri në fund të mandatit. Ju e dini që borxhin e kemi bërë publik që në muajt e parë në cilët erdhëm. Me seancat live kemi vazhduar në seancën e parë cilën e mbajtëm nga seancën konstituive ishte live, do të vazhdoj edhe në seancat tjera deri në fund të mandatit. Ngelet që tani më të punojmë shumë për arsye se kemi një duzin punës që cilë duhet që të realizojmë për qytetin e Tetovës, vetëm që ngelet që të vazhdojmë të punojmë pa undalur, pa ndërprerë deri në fund, të gjitha ata hallet dhe qytetarë, se cilët i kanë pasur qytetarët dhe të cilët kanë qenë të trasuara me vite, ne të arrim avash-avash që të zidhi. Sigurisht. Më qenë se të ndalemi dhe pak tek aspekti politik juaj personal. Vendosët që të mereni me politik dhe të i takoni subjekti televizijës Besa, dhe temi cilët që janë ato arsye, ndoshta të ishte absurde, por më gjithat rukëtimi juaj në këtë drejtim, dheri më tani besoj ka qeni sukses shumë, dhe kam përshqip që nuk keni penduar që keni këlluar të mereni me politik. Bindja politike ka të bëj, Lëvizja Besa edhe të atë të cilën e ka patur si shtyllë kryesore të provëmëvimit të saj familje. Ju e dini që unë e kam përmendur në emisione tjera që unë rrjedh nga një familje që nuk merret me politikë dhe i përkas një familje punëtore, por të unifikuar dhe gjithmonë të qëndruar bashkë. Dy segmentet kryesore kanë qenë këta të cilët kanë bërë atë që unë i përkas këtij subjekti dhe si subjekti i cili lindi si rezultat i keqpërdorimeve që ndodhen atëherë, manipulimeve të ndryshme, rasteve të montuara, siç ishin Monstra e Sopotit, shumë raste të tjera ku pat edhe vrasje të qytetarëve, ku pat edhe rrahje masive dhe lindi si subjekt i një revolte të asaj kohe, ku unë atëherë normalisht i ri përkisja asaj generate të cilët bashkërisht me shokë e miq e nisëm këtë rrugtim në këtë subjekt politik. Kurse për fund, porosia juaj le të themi për ata të ri të cilët dëshirojnë që të merren me politik, njëkohësisht me siguri do të keni ndonjë mesazh edhe për qytetarët e Tetovës, meqense përfaqësoni si vjeni në fakt si kryetar i Këshillit të Komunës Tetovës në këtë emision. Të gjitha ata problemet të cilët i kanë të rritë, të inkuadrohen sa më shumë përmes subjekteve politike, pavarësisht se në cilin subjekt ata janë, për arsye që zëri mendësia e tyre sjell ndryshime dhe kur sjell ndryshime sjell edhe vendime të mira për qytetarët, ndërsa për qytetarët besimin të cilin ata na kanë dhënë, unë jam i bindur që në bashkëpunim me kryetarin e komunës të gjitha ata nevoja dhe kërkesat të tyre do arrim që ti realizojmë. Sigurisht. Ne ju falenderojmë shumë që e dim që keni agjendën e ngjeshur, por sigurisht që datë kohë për emisionin tonë. Faleminderit shumë që na nderuat. Urojmë që në të ardhmen të trajtojmë dhe tema të tjera që sigurisht kanë të bëjnë me profesionin tuaj, por edhe me politikë bërjen. Faleminderit edhe një herë. Ju faleminderit edhe një herë për ftesën. Normalisht që kënaqësia është e imja që të marr pjesë sa herë që më thirrni në për emisionet tuaja. Faleminderit edhe një herë. Dëruar shikues, ishte kjo pjesa me personalitetin e ditës. Ne këtu do të bëjmë një shkëputje për të rikthyer në pjesën tjetër të emisionit.